termocentral të ri me kapacitet 500 MW, të mos bazohemi dhe të mos varemi nga nga furnizimi nga jashtë. Në planin tonë qeverisës për periudhën që po hyjmë, është paraparë pos tjerash në qendër të vëmendjes në zhvillimi i qëndrueshëm ekonomik, ku në bazë e zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik gjithsesi është stabiliteti me energji elektrike dhe ne në kuadër të stabilitetit me energji elektrike kemi paraparë prodhimet kapaciteteve vendore me bazë të thëngjillit, një termocentral të ri me kapacitet 500 MW, pastaj kemi paraparë zhvillimin e infrastrukturës së gazit dhe të lidhemi me, me lidhjet ndërkombëtare të gazit që aktualisht janë në zhvillim e sipër, të bëjmë prodhim të të bëjmë ndërtimin e kapaciteteve të ngrohtoreve në regjione me cilat do të cilat do të shfrytëzojnë bazën e energjisë gjegjësisht të gazit, të bëjmë optimimin e humbjeve në rrjetin ekzistues të brenda shtetit tonë dhe ajo që është mbi gjitha, ne mendojmë që në momentin që të vijmë në qeveri të bëjmë ndryshimin e strategjisë, e cila është planifikuar nga qeveria aktuale vitit 21-31, ku në theks të veçantë dhe mendojmë të fusim stabilitetin dhe prodhimin vendor me energji elektrike, që të mos bazohemi dhe të mos varemi nga nga furnizimi nga jashtë që mbi gjitha fundit është ne jemi të interesuar që qytetarët t'i ofrojmë me një kosto sa më të përballueshme me energji elektrike.